Me rastin e festës së Kurban Bajramit, Myftiu i Kosovës, Naim Tërnava ka mbajtur një konferencë ku ka uruar besimtarët myslimanë për këtë festë të shenjtë. Në mesazhin e urimit, Tërnava uroi, Paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi ju dhe mbi familjet tuaja. Kurban Bajrami është përkujtim i sakrificës profetike të Ibrahimit alejhi selam, i cili ishte i gatshëm që ta flijonte më të dashurin e tij për hir të Zotit të Madhërishëm, dhe i cili na mësoi se besimi i vërtetë nuk njeh kufi dhe as frikë nga sprovat, por gjen kuptimin më të lartë pikërisht në dorëzimin e plotë ndaj vullnetit hyjnor të Zotit xhelleshanuhu. Në këtë ditë, zemrat e besimtarëve mbushen me mirënjohje dhe përkushtim, ndërsa duart e tyre shtrihen në ndihmë dhe bujari, ngase kjo festë është një akt që mishëron frymën e afërsisë me Zotin dhe përgjegjësisë ndaj shoqërisë. Me bindjen dhe nënshtrimin ndaj Zotit, Flijimin, përkushtimin, solidaritetin, dashurinë dhe unitetin familjar dhe shoqëror për hir të dashurisë hyjnore, Zoti i Madhërishëm thotë, Andaj, falu vetëm për Zotin tënd dhe therr kurban. Sot kur miliona besimtarë janë në tokën e shenjtë të Mekës dhe ku do ta kalojnë këtë ditë në rrafshnaltën e Arafatit, e në mesin e tyre gjenden edhe haxhilerët nga Kosova, të cilët janë duke e përjetuar haxhin, udhëtimin e jetës me lutjet e tyre drejtuar Krijuesit për falje gabimesh, shëndet dhe mirëqenie për familjet e tyre, për popullin tonë dhe siguri për vatanin tonë. Urimet më të përzemërta, duke lutur Zotin e Madhërishëm që kjo ditë e bekuar t'ju gjejë me zemra të qeta, me shëndet dhe mirëqenie, me familje të bashkuara dhe me besim të thelluar në vlerat më të larta shpirtërore, tha Tërnava në mesazhin e tij. Në përmbushjen e kësaj thirrje hyjnore që zë fill që nga koha e Ibrahimit alejhi selam, i cili na e kujton rrugëtimin e shpirtit në kërkim të pastrimit, përuljes dhe bashkimit me të gjithë muslimanët e botës në një akt universal adhurimi dhe barazie. Çdo hap i bërë në tokën e shenjtë, çdo lutje në Arafat është një thirrje për mëshirë dhe një betim për një jetë të ndershme në shërbim të së drejtës dhe drejtësisë. Zoti i Madhërishëm thotë, Nuk është gjynah të kërkoni nga Zoti juaj ndonjë të mirë, e kur të ktheheni nga Arafati përmendni Allahun në vendet e shenjta. Të dashur qytetarë, vëllezër e motra. Kurban Bajrami është një festë fetare, por megjithatë ajo bart në vete edhe mesazhe të thella shoqërore dhe atdhetare. Festa e Bajramit nuk kufizohet vetëm në adhurim, por ajo kontribuon në forcimin e vlerave që ndërtojnë shoqërinë dhe e forcojnë atdheun. Prandaj, themi se kjo festë forcon ndjenjën e bashkësisë dhe vëllazërisë ndërmjet nesh, e që është bazë për një shoqëri të shëndoshë dhe një shtet të qëndrueshëm. Në këtë natë të kësaj feste të bekuar, nuk mund të mos ndalemi dhe të reflektojmë mbi sakrificat e popullit tonë, të cilat i përngjajnë sakrificës së Ibrahimit alejhi selam. Ne kemi njohur dhimbjen, kemi kaluar sprova të rënda, kemi dhënë më të dashurit tanë për një të ardhme më të mirë dhe për një jetë me dinjitet dhe liri. Përmes flijimit, durimit dhe besimit të palëkundur, populli ynë ka ngritur themelet e ekzistencës së vet mbi vlerat e sakrificës dhe të së drejtës. Le të ndërlidhim këtë festë të bekuar me kujtesën tonë kolektive dhe me përgjegjësinë që kemi për të jetuar me nder, për të ruajtur lirinë që u arrit me mund dhe gjak, si dhe për të qenë gjithmonë zë i drejtësisë, i paqes dhe i vlerave hyjnore. Në këtë ditë zemrat e besimtarëve mbushen me mirënjohje dhe përkushtim, ndërsa duart e tyre shtrihen në ndihmë dhe bujari, ngase kjo festë është një akt që mishëron frymën e afërsisë me Zotin dhe përgjegjësisë ndaj shoqërisë. Kjo natë është edhe përkujtim i përjetshëm i dëshmorëve tanë, i nënave që ende nuk gjetën eshtrat e bijve dhe bijave të tyre, i fëmijëve që u rritën pa përqafimin e prindit, por me krenarinë se ata ishin pjesë e një sakrifice të shenjtë për liri. Sot kur ne therrim kurbanin, e dimë se çdo pikë gjaku që rrjedh nga kurbani është betim për të qenë më të drejtë, më të mëshirshëm dhe më të përkushtuar ndaj Zotit dhe ndaj njëri-tjetrit. Bajrami nuk është thjesht vetëm një festë, është kulmi i besimit, i sakrificës dhe i mirësisë. Bajrami është urë që bashkon njerëzit me mëshirën e Allahut dhe me njëri-tjetrin në paqe dhe dashuri. Në ditën e Bajramit le t'i hapim dyert e zemrës, jo vetëm për të afërmit, por edhe për nevojtarët, të vetmuarit dhe të dhe të harruarit. Në këtë ditë të bekuar, le t'i falim të tjerët ashtu siç dëshirojmë që të na falë Zoti neve. Le të jetë kjo festë një thirrje për më shumë mirësi ndër ne, për bashkim rreth vlerave që na mbajtën gjallë ndër shekuj, siç janë besimi, dinjiteti, drejtësia dhe solidariteti. Le ta shndërrojmë besimin në vepër, fjalën në shërbim, kujtimin në përgjegjësi për të falur, për t'i afruar zemrat dhe për të përforcuar familjet dhe shoqërinë me dashuri, mëshirë, paqe dhe drejtësi. Kjo ngase Zoti i Madhërishëm nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ai popull të mos ndryshojë vetveten. Zoti e ruajtë popullin tonë dhe i faltë paqe dhe begati vendit tonë. Me fat festa e Kurban Bajramit.